për shumat e mëdha, për shumat e mëdha të trafikimit që si kemi dëgjuar më përpara. Jo vetëm kaq, por me aq që sa shpjegon zoti Karamuço, përveç faktit që është bërë historik zot Karamuço. Po, historik është patjetër, çdo operacion historik është sepse çon në një fazë më të lartë zhvillimin e luftës kundër krimit organizuar. Jo, po Karamuço thotë jo historik për këtë kontekst dhe për këtë shpjegim. Mbarim atë që tha zoti Karamuço se është shumë e rëndësishme. Po dua të ndalem pak atë duket edhe ty, po. Historik për shkak të përmasave. Ky është një operacion shumë i rëndësishëm i cili duke u konkretizuar me një sukses siç thot zoti Karamuço, arrin të bëj të sigurt më pas goditjen e pjesëtarëve të tjerë të grupit, të cilët nuk janë kapur dhe nuk janë zbuluar ende. Pse e them këtë? Sepse fakti që ka sukses në mbledhjen e provave, në goditjen e grupit kriminal, në arrestimin flagrancë, arrestimin e flagrancë të disa personave, tregon që pavarësisht se grupi tjetër, pjesa tjetër e grupit e mori vesh që u goditën ushtarët e tyre, po themi, provat janë grumbulluar, janë konkretizuar, janë kristalizuar në atë formë, sa pastaj i mbetet prokurorisë ti dënoj dhe ti shpall në kërkim. Tani është thjesht kjo pjesë. Mos bëjmë kështu historik. Ne lodhemi se nuk është ndonjë lodhje e madhe. Me origjinë nga Ballkani, prokuroria del, cila do prokurori mbot, del dhe thot, këta dy persona janë inversionista, si thonë ata, investitore. Okay. Personi tjetër është marrësi, si që është rasti i këtit zotit zonja. Është marrësi. Më pas tjetëri është prici, më pas kush ka funksionuar në port dhe kush janë personë. Pra, kjo histori sqarohet tani, kur prokuroria po saqme nuk e sqaron këtë histori, ose zdita sqarohet, mos të themi tani nga këto fjalit, jo po pritë se do presim ne tani se do kjo, jo. Kush janë investitorët? Nëse ishte kaq e qartë po thua, ta kishte sqaruar. Po mund të jetë sekret i timor, thot Karamuço. Jo, sekret i timor tani se na u bën kjo sekret i timor se shikoj historia. Sepse nëse kanë qenë bashkëpunëtor ndjes Juli, ata kanë kohën e tyre për të vazhduar dhe për të arratisur letë. Tani Jonida, tani mund të jenë të një faze të dytë Juli? Po jo, pra jo, nuk mund të jenë të një faze të dytë. Tani prokuroria kur bën një goditje në rastin konkret, prokuroria e posaçme, me BKN, nuk ka përfshirë policinë, se këto i thot mirë prokuroria në këto deklaratat, vetëm me BKN. E jo, po tani, e falenderon dhe thot falenderon policinë, vetëm për momentin e arrestimin në flagrancë. Se që nga në falenderim, tani, historia... Jo, përcakton pozicione, Po nuk në nevojitën fare këto arrestimet në flagrancë, më fare, historia dhe në vendet tjera, se tani kemi qenë, unë kam qenë në Ekuador, në Guayaquil, Ekuadori thot, prokuroria flet atje, nuk është si prokuroria shqiptare që s'flet askush dhe bëhet zallamahi në studio. Nuk ka aty sekretet i morë, jo, tani sekretet i morë ka, po kur përfundon, një operacion, prokuroria del, dy janë personat të cilët kanë investuar dhe kanë marë kokainën në Kolumbi nga Klan del Golfo, e zëmë. Ky është personi i cili ka qënë në Kolumbi dhe ka qënë marsi i kokainës, pra personi i cili ka dhënë parat. Më pas, këta të tjerët janë pritësit në Shqipëri, si që është rasti konkret. Janë 5 persona pritës në Shqipëri, njëri ka dhënë me qera shpinë, tjetëri i ka dhënë me qera magazinë. Njëri ka bërë përzjerin, tjetëri larjen, tjetëri farjen. Këta të tjerët janë punëtorët, tani. Kjo gjë duhet sqarohet dhe këtë gjë e sqaron prokuroria. Fani ka ngelur prokurorisë pas sqaruar këtu financusit kryesor? Jo, roli i gjithë se cilit. A, roli i gjithë se cilit. Roli i gjithë se cilit. Të gjoj, po. Se tani në mënyrë përgjithme, e themi gjithë, po, roli, edhe s'kemi nevoj për këto historit me policia, tani, për qënë serios, duhet thuet kush është investitori, ku e ka marë, ku dyshohet, ose faktën ku dyshohet, a e pam rastin, rastin fjalë, kokaina, me të njëjtën mënyrë, me të njëjtën modalitet, pra që është fshehur tek lëkura e gjedhit, do të shkonte në Holland dhe jepen detajet, është marë, dyshohet, me modelin si punojnë agjencitë e huaja, prokuroritë e huaja, e sjell Juli si eksperiencë për shkak se ka qenë aty dhe në një lloj forme di shumë mirë si kryen këto operacione dhe si publikohen të dhënat dhe rezultatet. E kuptoj perceptimin e miku tim Kasapi, e miku kuptoj plotësisht.